Doshi. Fal zoti Doshi. Ju jeni zoti Doshi gjë këtu dëgjoj. Ti je një personazh. Do të jem qytetar. Ti je një person i shpallur non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe se bleti dy vota këtu, tre vota këtu, mos u hiq sikur je shumë i fortë. Kaq. Edhe një herë po ta them, je non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Sokol të lutem, mund ta ndalosh këtë telefonat? Se këtu është televizion, këtu është nuk është janë val publike këtu. Lutem ndaloj telefonat. Ndaloj telefonat. Dela ai atje, je non grata zotri nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, këtë po them. Je non grata për korrupsion dhe për trafik droge. Kaq. Je non grata, je non grata. Sokol ndaloj telefonat sepse është çesharake, të vazhdo. Okej. Ato do të dalun. Zoti Doshi. Je non grata, zgjidhem me Shtetet Bashkuara të Amerikës, pastaj me mua zotri. Je non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, kaq po them. Je non grata për korrupsion dhe trafik droge. Zgjidhem me Shtetet Bashkuara të Amerikës, jo me mua, s'ka asgjë personale me mua. Kaq. Sokol. Faleminderit. Faleminderit zoti Doshi.